Përshëndetje, mirë se erdhët në programin e viteve. Ky program do të jetë i ndarë në 2 ditë, por 4 herë në javë, që do të thotë, dita e parë do të jetë dhe dita e 3, dhe dita e 2 do të jetë dhe dita e 4. Fokusi kryesor i këtij programi është punimi i muskulit të gluteusit që përbën komplet ditës. Patjetër që do bëjmë dhe pak punë abdominale me ushtrimin e plankut, por fokusi kryesor do të jetë vetëm muskuli i gluteusit. Merrni kohën që ju duhet, keni kujdes me ekzekutimin e ushtrimeve. Mos nxitoni, sigurohuni që ekzekutimi i ushtrimeve është i saktë. Kjo është më e rëndësishme se sa nxitimi për të mbaruar stërvitjen. Të gjitha ushtrimet unë do t'i demonstroj përpara se ne t'i bëjmë. Koha e pushimit do jetë vetëm 30 sekonda. Megjithatë, nëse ju këtë program doni ta bëni në palestër dhe do përdorni pesha, ju këshilloj që të pushoni 60 sekonda dhe jo vetëm 30. Së bashku ne do të përdorim vetëm peshën e trupit, që kështu 30 sekonda pushim është mjaftueshëm. Nëse jo, pushoni dhe vazhdoni kur të ndjeheni gati. Ecni me ritmin tuaj. Kjo është më e rëndësishme. Ushtrimi i parë do të jetë ushtrimi i plankut. Do t'aj fillon me 1 minut plank, me që se një nuk e marrë do 1 minut është okej, okay, marrë 20 sekonda, 30 sekonda, por më në përgjën ushtrimi plankut, sepse nga ngro komplet trupi dhe nga shumë gati për të ushtruar. Pra, do fillon me 1 minut plank, dhe pastaj do t'i fillon dhe rrët ushtrimet. Okej? Okay? Më kam vën kohën, dhe nisim. Trupi drejt, jo lart, jo poshtë, kontraktojmë dhe pak vitet, pa tjetër që kontraktojmë abdomenin mbi të gjitha, nëse drineni është shumë normale. Ushtrimi hip thrust. Hip thrust është ushtrimi më i mirë për të punuar muskujt e gluteusit, më i mirë se squat, më i mirë se deadlift, se të gjitha ushtrimet e tjera. Për këtë gjë do ju duhet një stol ose divan, dikun që të mbështesni shpinën, okay? Do ta bëjmë 3 herë nga 20 përsëritje dhe 30 sekonda pushimi disk çdo seti. Do mbështesni shpatullat në bench ose në një divan, çfarë do lloj mjetit juve të jeni duke përdorur. Okej, okay, krahët janë anash. Shikojmë vetëm drejt dhe do ngrihemi lart. Dhe në këtë pozicion do kontraktojmë vitet me sa fuqi të kemi. Okej? Okay? Ky është pozicioni sipër dhe ky është pozicioni poshtë. Do ta përsërisim 20 herë. Shikimi është gjithmonë drejt. Fillojmë. Okej, okay, 30 sekonda pushim, do të përsërisim të njëjtin ushtrim dhe 2 herë të tjera.
Keni kujdes, ku vini në pozicionin lart, trupi lëviz një unit i vetëm, nuk lëvizet vetëm legeni lart edhe poshtë, okay? Në qoftë se keni vinje dhe pjesa para muskulve, regulori pozicionin e këmbë mund të ndjeni pak më jashtë. I vetëmi vend ku ky ushtrim duhet të ndjerë është vetëm në vite. Okay, let's go, prapë në fillimi. 20, për sërritje. Ecim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 30 sekonda të tjerë përshim dhe keni dhe një round me 20 përsëritje të njëjtit ushtrim. Keni kujdes, në qoftë se ju dhëm qafa, në qoftë se ju dhëm mesi, duhet të reguloni pozicionin, sepse nuk duhet të keni asnjë dhimbje të tillë gjatë kohës që juve bëni ushtrimin e hip thrust, okay? Fillojmë përsëri. Rapti. Edhe ecim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit 20. 30 sekonda pushimi dhe do lëvizim tek skuati paralel. Normalisht, për këtë ushtrim është mirë që të kishët një stol pak më të ullët, që të ullët që në paralel, ose ndryshe box squat, por, në që se nuk keni stol, ashtu si shë nuk ka mund, nuk ka problem, do bëjmë vetëm skuati paralel, do bëjmë paralel në tokët, dhe do mbrimi lartë. Dhe të ushtrim do të bëjmë përsëri, 20 përsëritje për 3 herë. E një të gjë, pushimi është vetëm 30 sekonda. Okay. Gati? Këmbët i hapim sa që kemi shpatula. Ka disa nga ju që mund të kemë më kolaj, i hapim këmbët pak më shumë. Kjo gjë është normale. Gjeni atë pozicionin që i funksionon për ju. Okay? Dhe fillojmë. Marrë frym. Kontraktohet dëmenin. Dhe ecë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, bon zito, 10, edhe 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
sekonda pushim dhe kemi dhe 2 raundet të tjera nga 20 përsëritje. Duke ditë për ju, po më përfëllet të tjersi. Normalisht në që se keni dhimbje gjunjësh, ju lutem, daloni direkt, pasi nuk është okej që dhimbjet e gjunjëve të ndodhin gjatë të ushtrimit të skuatit, dhe në qoftë se kjo gjë ju ndodh shpesh, shkoni te një fizioterapist për të parë se çfarë është shkaku. Okej? Gati? Let's go, 20 të tjera. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20. Okej, 30 sekonda pushim, edhe një round, dhe do kalojmë tek ushtrimi radhës. Të gjitha ushtrimet, siç e keni vënë, janë 3 sete me nga 20 përsëritje. Edhe pak, më besoni që kjo do ja blej, edhe pse tani nuk ju pëlqen. Okej, gati, seti i fundit me squat. Fillojmë. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20. Okej, 30 sekonda pushim dhe do kalojmë tek ushtrimi tjetër. Ushtrimi 3 është sideline clamshell, të cilin e bëjmë shtrirë. Kujdes, kur bëni këtë ushtrim, mos u përpiqni të hapni këmbët sa më shumë, sepse fokus i lëvizjes duhet të jetë vetëm muskuli gliteusit dhe vetëm ai muskul e nxit dhe e nis lëvizje dhe duhet ta ndjen vetëm aty, vetëm tek kjo pjesa këtu. Okej, edhe kjo është 20 përsëritje. Okej, gati, sorry, në shtrimi. Këmbët janë bashkë dhe do të hapim këmbën sa më shumë të mundemi, por jo duke e drejtuar lëvizjen me këmbë, po me muskulin këtu. Dhe shtrëngoni muskulin nga pas. 4 5 6 Kujdes, jo kështu, 7 8 avash 9 Shtrëngo 10, edhe 10 1 2 3 4 5 6 7
9, 20, ok? Crowd Theater. E një të gjë, fillon, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok, 30 sekonda pushim për sëri. Ne kemi dhe 2 rande të tjera me të njëti pushtri. Kini parasysh si që paqë në fillim, së bashku po bëjmë 30 sekonda pushim, por në qoftë të se ju jeni duke përdorur pesha ose dhe jeni të lodhur, mund të pushoni dhe 45 sekonda, 1 minut, se cilin nga ju duhet të zgjedhë ritmin e saj. Ok, fillojmë për sëri. Bëjmë gati. Let's go. 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ok? Craft Theater.10. 30 sekonda pushim dhe kemi roundin e fundit të këtij ushtrimi dhe pastaj do kalojmë tek frog pumps. Për ushtrimin e fundit fare, do ju duhet një elastik. A në qoftë se nuk keni një elastik, përdorni një pat greta të vjetra i vidhni dhe të vindos një rreth gjumime. Gati? Let's go! Ecim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Kalon, krav tjetër. Kësë rritja e fundit. Ecim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Ok, 30 sekonda pushim. Ushtrimi tjetër është frog pump. Do bëjmë 3 herë nga 30 për sëritje. Okay, 30 sekonda të pushimit. Bërluar. Në frog pump, duhet të keni këmbët në këtë mënyrë të përfituar me njërë tjetërën, si bret kos, të shtrimi në tokë, shikimi në tavan dhe drejt, dhe do të brijemi lartë. 30 për sëritja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, e fundit, 30. Okej, 30 sekonda pushim. E di që mund të ndiheni të lodhura, mund të djegni muskujt, por është normale, nuk ka asnjë problemi. Do rikuperoni në ditën e pushimit. Tani fillojmë përsëri frog pump 30 përsëritje. Ok, let's go. 30 përsëritje të tjera. Këmbë, pozitura me njëra tjetër. Ecim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20, 1, 2, 3, 4,
7, 5, 9, 10. 30 sekunde pushim, dhe kemi në një round, me 30 përsëritje, flow pump, dhe pasaj të bëjmë ushqimin e fundit. Nuk e di për ju, por jam e lodhur. Dhe pak. Bëjmë gatin. Mund të bëni dhe më pak pushim në qofse dëshironi. Do me thënë më tepër, në qofse 30 sekonda nuk jem eftueshëm, mund të bëni 25 e kështu me radhë. Okej, ecim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 dhe 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 Okej 30 sekonda pushim dhe do të fillojmë me ushtrimin e fundit. Ushtrimi i fundit përmban 3 ushtrime, të gjitha do bëjnë nga 30 përsëritje dhe vetëm 2 raunde në total. Ju duhet përsëri një stol, një bench ose një karrike, një divan, nuk e di, kudo që mund të uleni, okay? Do ta bëm elastikun rreth gjunjëve. Sileni pak të, sepse na duhet të shtrihemi pak mbrapsht. Okej, koha mbaroi, do e demonstroj ushtrimin një herë. Jemi ulur, do shtrihemi pak mbrapsht në këtë pozicion. Dhe do hapim dhe do mbyllim këmbën për 30 përsëritje, okej? Këtë ushtrim duhet ta ndjeni komplet këtu në anësore dhe jo tek gjunjët ose tek muskujt e tjerë. Nëse keni dhimbje, ju lutem ndaloni. Okej? Ecim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 edhe 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Tani në pozicion në ullur drejt do bëjmë të njëjtën lëvizje, okay? Et 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6
7 9 10 I një të ushtrim për tani të ushtrimi pak para. Normalisht ideali do ishte që kjo të ishte 90 gradë me neve, por të bëjmë ato që kemi mundësi. Gati, ec. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 edhe 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ok, 30 sekonda pushim dhe do bëjmë të njëjtin round të ushtrimesh të shtrirë, drejt edhe para 30 përsëritje dhe mbaruam Kjo është dita 1 dhe dita 3 që do të thotë do nisni me këtë ditë do bëni ditën 2 të programit dhe pastaj kjo do jetë përsëri dita 3 Normalisht ideale do ishte që të merrni një ditë pushim midis çdo dite Megjithatë, ka mundësi që dita 4 dhe 1 shpeshherë të vijë njëra pas tjetrës Kjo është okej, okay, nuk është problem Por në qoftë se ndjeni që keni nevojë për pushim atëherë bëjni Ecim 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 Ok? 3 e një të gjë 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 edhe 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 ok? E fundit 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20 edhe 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 30 Dhe kash ishte dita 1 dhe dita 3 Bravo, ja dole Shpresoj ty kejtë përqyre dhe të ndjeni Shumë happy ka një që mbarua të ushtrime Vajrë të shimbi në ditën 2 dhe ditën 4 Mirë pashin dhe falim derit që më ndoqet